Përshëndetje. Përshëndetje miq të Prizmës. Në shumë prej mbledhjeve, takimeve, sidomos në Tiranë, përndër të Kongresit Lushnjës, titullimi edhe në shumë artikuj, po njëkohësisht edhe konferenca që bëjnë është nisja, themelimi, formimi i parlamentarizmit shqiptar. Nuk e di se kush është qëllimi i vërtet i një diçka e tillë, por problemi kryesor është që kam përshtypjen duan të zvogëlojnë rëndësinë e madhe që ka Kongresi i Lushnjës, datat 21 deri në 31 janar 1920-s, vendimet e jashtëzakonshme dhe sidomos gjëja kryesore që ka vendosur Kongresi i Lushnjës dhe që është krimi i shtetit të parë modern shqiptar. Shteti të parë i cili nisi dhe kemi edhe sot. Kur të gjithë format e shtetit dhe kur të gjithë përpjeket për të pasur shtet, jo vetëm që kishin përfundimisht përfunduar, por njëkohësisht nuk ishin definuar si moment glorioz i krijimit shtetit, funksionit me vula dhe firma. Po pse e përdorin këtë parlamentarizmin? Thonë parlamentarizmin për ta sofistikuar, për ta bërë një si gjuhë huaj, si marrëzira zakonisht që përdorin. Në fakt, parlamentarizmi është kuvendi, kuvendarizm. Dhe të thuash që ka themeluar Lushnja kuvendarizmin, dhe më thënë të mohosh disa kuvende përpara. Në fund fundit, pavarësia e shtetit shqiptar, data fantastike e 28 nëntorit 1912, me çfarë u bë? Nuk u bë me përfaqësues të popullit, nuk u bë me parlamentarizëm, nuk u bë me një kuvend, se parlamenti është një kuvend. Ne i themi kuvend, dhe jo parlament. Ne kemi më të qartë dhe më të bukur fjalën se sa të flasësh. Ne e kemi për të kuvenduar. Dhe kuvend është akoma më mirë se sa të flasësh. Kuvend është kur mblidhen burra dhe flasin dhe merren vesh me njëri tjetrin. Ky është kuvendi. Pra, po ta konsiderojmë kështu është kuvendarizëm. Por nuk ka filluar në Lushnjë. Kuvendarizmi, kuvendi Shqipëria ka pas gjithmonë. E nisi që në 1444-shin, e nisi në Lezhë, dhe pa tjetër që para Lushnjës ishte kuvendi i jashtëzakonshëm i pavarësimit të Shqipërisë. Por, pa tjetër që kuvende ka pas edhe qeveria e Durrësit, të cilën e largoi pikërisht qeveria e formuar nga patriotët tanë fantastik që mlodhën Kongresin e Lushnjës. Nësajt një kuvendi dhe një kongresi kishin dalë edhe ata. Shqiptarët kanë pas shumë kuvende, po kur nuk kanë pasur shtetin e tyre me vula dhe firma, dhe sidomos me një kryeqytet që është edhe sot e kësaj dite. Sepse në atë kohë, kryeqyteti Shqipërisë ishte në bazë edhe të Kongresit të Durrësit, po dha koncepte përmi principatën, fuqitë e mëdha sa juan një principatë të trashëgushme, në 1913, që është pranimi i shtetit Shqiptar nga fuqitë e mëdha. Dhe mi bazën e këti loj vendimi u formua dhe qeveria e Prinz Vitit, i cili edhe i kishte një kuvend, kishte një asamble, kishte një sasi e burrash, të cilët përfaqësonin nga gjithë trojet shqiptare. Por unë nuk përmenda këtë sistem referimi, përmenda pikërisht ato burra të jashtëzakonshëm të 28 nëntorit 1912. Kurse në të vërtet, në vitin 1920, me 31 janar të 1920, së përfundoi me firma dhe vula ngritja e shtetit parë shqiptar, modern, i cili nuk është ndërprerë më. U bë një statut i vogël fare, i cili la ashtu si flu,
modelin e principatës, por që do sa të vinte mbreti, thonë ata, do të administrohesh nga katër përfaqësues. Por ngriti qeverinë, e cila vuri autoritetin e saj në gjithë territorin e mundshëm që ishte në atë kohë. Mori pikërisht Shkodrën, e vuri nën kontroll. Pastaj Gjirokastra, Korça, Vlora, u shkrep edhe arma. Pra ishte autoriteti i shtetit, formuan shtetin shqiptar. Shpallën Tiranën në kryeqytet, e kemi edhe sot. Nuk është Durrësi, është Tirana. Dhe këtë e bëri në bazë të shtetit të parë modern shqiptar, Kongresi i Lushnjës. Pastaj u bë statuti i zmalluar i 1922-shit ku kishin filluar gjithë vendet evropiane të njohin jo kuvendarizmin, jo parlamentarizmin shqiptar. Të cilët edhe njihnin se njihnin, po pak ju interesonte, po njihnin shtetin shqiptar. Sepse ai po interesonte dhe po njihnin dhe vendin nga lidhja e kombeve. Pastaj kemi edhe statutin e 1925-s, i cili nuk njeh më principate e monarki, po njeh shtet shqiptar, republikë shqiptare. Pastaj kemi statutin e monarkisë 1928-s, me shpallin e monarkisë. Pastaj kemi prap në qershor 1939-s një monarki tjetër, vjen pushtimi. Dhe i savim një vitin 1926, ku është statuti i Republikës së Shqipërisë, por që mas Kongresit Përmetit, i cili largon përfundimisht monarkin, sistemin monarkik. Shumë i thartë asaj 11 janarit, i cili duhet respektu pa tjetër, thonë që është formimi Republikës, por formimi Republikës është e vërtet që ishte një Republikë demokratike e shpallur nga komunistët që erdhin në pushtet, por ne kishim në bazë të Kongresit Lushës, edhe në vijim kishim edhe Republika tjera para 1926-s. Pastaj kemi 1950-ën për herë të parë kushtetut, jo statut, po kushtetut të Republikës Popullore të Shqipërisë, ku ishte dizenjuar realisht Republika dhe funksiononte si e tillë. Pastaj kemi në 76-ën kushtetutën e Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Kemi 91-shin disa dispozita të cilat rregullonin, patjetër nuk e bënim dot atëherë as me këtë kuvendarizmin, por me atë u bën në një farë mënyrë, po shteti vazhdonte. Shteti ishte po ai që kishte lindur 1920-ën. Në të gjitha këto që po shpjegoj unë, parlamentet janë ndryshuar, po shteti ka mbetur ai, ishte shteti shqiptar. Edhe në pushtim ishte shteti shqiptar. Edhe me trupat e huaja ishte shteti shqiptar. Ndryshonin format e qeverisës edhe kushtetutas, po shteti shqiptar mbete po e i. Dhe nuk ishte as shteti 1912-s, as 1913-s, as 1914-s, as 1918-s, as i Kongresit të Durrësit, dhe as kryeqytet Durrësi, po ishte shteti i dal nga janari i 1920-s dhe pikërisht nga Kongresi i Lushnjës. Atëherë pse do të themi që ishte kryusi i parlamentarizmit, për t'i ulur paun, për t'i zmusuar rëndësinë e madhe që ka Kongresi i Lushnjës. Jo, Kongresi i Lushnjës ka rëndësinë e madhe fantastike të krijimit të shtetit të parë modern shqiptar dhe funksionimit të tij dhe trashëgimit të tij deri në ditën e sotme nga ne. Ky është Kongresi i Lushnjës dhe kjo është lavdia e jashtëzakonshme e Kongresit të Lushnjës. Ata që kujtojnë se kanë krijuar për herë të parë shtetin shqiptar 1946-ën, në 1992-shin, edhe 1912-ën, bëjnë një gabim të madh. Shteti shqiptar ka filluar të nisë, shteti i parë modern shqiptar ka nisur në 31 janar të vitit 1920 dhe atë trashëgojmë edhe sot.